A di pse sulmojnë Gjakovarët? Njerëz të suksesshëm gjithmonë sulmohen. Qoftë e tamahqar dikush. Nuk ju thonë është se vetëm se po me tash të me pej qytetarëve, me thonë qytetarët e thunarët atë sene nuk jenë tamahqar, asan perfekt të qojna, sa ma mirë du të në herë. Së është të vërtet? Ju, si të tamahqar, ku a heshme, të e pol pak. Ju edhe e vajrët, ma shumë, ju, ma të forë të shkonë. Nuk është të vërtet. Ka me se Gjakovarët kanë qenë prej Kosovës intelektualet ma të mdhaj, tash qysh mi njollos, jo jenë tamahqar, nuk jenë tamahqar. Urnoni me nej familje qysh ju presin. Qysh ju presin si Mustafir më shku. Janë nishi për Kosovë, janë nishi. Michel Bin Kuti është më njëri. Michel Bin Kuti. Në hamet si etiketë shtë prej këtë qytetëve të Kosovës. Ska ju vimet ma shumë të? Ma shumë e atë kulturum se ta masoj. Po, alo pashkun, po shemi blejnë drut e dimit. Jo, ma ma gjëmirë të kërkun si ki. A biznesmenat fort janë, pa ta masoj nuk janë. Jo, ta masoj si janë, po kështim të. E vetë i mirë është e njerëf. Na i thujmë mërë të qypë edhe ta marqarë. A ti ku e dalimi. Ta marqarë nuk i bënë domë kërkuja ati, veç e kursen. E kursen. E mërë të qypi është ta... Ta merë? Ta merë, do me ta marë atë tonë, ati që kjo është. Që kjo e për... Jo, ma që fa ta marqarë, nuk jam gjëmëni, me konë gjëmëni, mëna ta marqarë. Po jem Kosovë, po kom zemrën, jo, vëllo, s'na ka jetë, vëllo, kush po të thëtë, vëllo? Krej që shtë thojë? Jo, vëllo, pe jonë me ju ka jetë, se jo Gjakovës. Se të djë ma ta ma qarë, pe antë, a? Pe jonë t'janë. Se është to, jo, në ka një lidio neve, po pe jonë ma ta ma qarën. Jo, mërë, që farë, ta në herëtë, mërë, për, pëse ka të norë, pëse kjo ofendim, vëllo. Qura, i ligja, i si, është në pytja, i si, është ka Serbia si ko zemrën, qaj është, qaj si ofendon, ka të norën, a i, është për mu një e maj ligjo. Së janë mërë ta ma qarë, s'ka më të mirë, kush ka thonë? Po në shte udhimin parët, se s'kanë kujmanin, që ta shtje, mundohen me ishparit për vitri. Së dipë se ju kanë thonë ta ma qarë, si jam Gjakovarëm ka të narën, e në shpëndzojmë tana, tana të mija. Kur s'kom qenë, as nuk jam. Gjoha pe tullit, mujnë me thonë gjithka, për nuk është të vërtet.